kry ministri i vendit në bazë të kompetencave kushtetuese e udhëheq procesin e dialogut. Edhe po të doja unë, nuk mund të transferoj kompetencat e mia kushtetuese as tek presidenti e as tek askush tjetër. Unë nuk dua dhe nuk do t'i transferoj asnjëherë ato kompetencë sepse jemi votu me një qëndrim qartë, me një program qartë që do të marrim përsipër procesin e dialogut. Dialogu udhëheqet nga qeveria e Kosovës, e cila i raporton Kuvendit të Republikës Kosovës dhe gjithë kusht tjetër, se cilit bashkë si institucioneve, i ushtron kompetencat e veta në përputhje me kushtetutë.